Deri në vitin 1991, në Gjuhadol të Shkodrës, një ndër lagjet më karakteristike të këtij qyteti, funksiononte klubi i rinis, Herojt e Vikut. Mbahet dhe do të mbahet më gjatë për talentet e reja që u rritën në skenën e këtij klubi, këngëtar, muzikant, piktor, skulptor, shkrimtar nga Shkodra e Mëgjër, të cilët fituan emër si artist të famshëm në mbar Shqipërinë. Dhe kur flet për këtë vatër të zjartë artistike, nuk mund të mos kujtosh një emër që është i lidhur ngushtë me historinë e këtij institucioni, Ferdinand Bushati, ose siç e quajnë në Shkodër Nardi. Ai ishte drejtuesi i klubit të rinis Herojt e Vigut nga viti 1968 deri në vitin 1991, 23 vite. Zotni Nardi festoi 86 vjetorin e ditëlindjes ashtu thjesht, pa bujë, siç është në natyrën e tij, me miq e shok. Me shumë urimeve në rrjetin social për Nardin, shkëputëm njërin prej tyre, atë të nën kryetarit të LSI-s Luan Rama, i cili para viteve 1990 ka qenë student në Shkodër dhe një herë është edhe pjesëtar i shklubit të rinis Herojt e Vigut. Një urim zemre për zotni Nardin. E fillon Luan Rama urimin dhe e vazhdon: "Sot Nard Bushati, zotni Nardi, siç e thërrisnin, e me siguri edhe e thërrasin sot të gjithë në Shkodër u bë 86 vjeç. Ndaj dua me gjithë zemër t'ju uroj ditëlindjen. Gëzuar zotni Nardi, gëzuar jetë të gjatë me shëndet të mirë. E bëj me gjithë zemër e shpirt këtë urim, por edhe me mirënjohje të veçantë, sepse kam patur fatin ta njohë të punoj me të, por edhe nga që i detyrohem shumë, sepse zotni Nardi ka qenë e ka mbetur një zotni Shkodre, unikal dhe i papërsëritshëm në mirësinë e tij. Nuk ka qenë rasti që edhe gjatë kohës së sistemit komunist, të gjithë në Shkodër i drejtoheshin zotni Nardi. Ai, zotni Nardi, gjithmonë i qeshur për herë i palodhur, u bë dora ngrohtë e zemra hapur për të gjithë ata artistë të ri që hapat e parë të karrierës së tyre artistike i hodhën në ish-klubin e rinis Herojt e Vigut, shtëpia më e dashur artistëve shkodran, por edhe të tjerëve që i taj lidhi me Shkodrën. Faleminderit zotni Nardi edhe një herë. Gëzuar, jetë të gjatë, shëndet të mirë.